Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 13:00 në televizionin publik të Kosovës. Gjykata speciale kanë njoftuar se shtyr konferenca e tretë mbi ecurinë e çështjes gjyqësore ndaj ish-krerëve të UÇK-s, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniçit. Seanca ishte para në të mbahej nesër, ndërsa është hyrë për datën 16 shkurt. Ndërkohë zyra e prokurorit të specializuar përmes një parashtrese drejtuar gjyqtarit të procedurës paraprake, lidhur me konferencën e tretë, ka kërkuar sërish gjykimin ndaj Thaçit, Veselit, Selimit e Krasmiçit të nisë në 7 shtator të vitit 2021. Sipas tyre koha e përcaktuar lejon për shumë muaj përgatitje të mbrojtjes dhe hetën paraprak për një çështje të përcaktuar qartë. Ushtruesja shtruesi a detyre se presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, ka reaguar ndaj vendimit të gjukatës e lartë në Beograd, e cila refuzoj padin gjytsore të këshilit nacional shqiptar, ndaj ministrit të brendshem Serb Aleksandr Vullin për përdorim të gjuese u rejtjes ndaj shqiptarve. U rejtja sërbe e sponsorizuar nga shtetin ndaj populli ton ka qenë bizotruese gjatë gjithë historisë son ka shkruar Osmani në Twitter. Osmani ka shkruar se vendimi për të miratuar racizmi ndaj shqiptarve ë tjetër në historinë e humnerës e qeverisë të tyre, si pasaj kjo duhet e jetë një hapjesysh. Një reagim tjetër ka ardhur edhe nga Ministria në detyre punve të jashtë me Meliza Haradinaj për mes një postimi në Twitter. Mos pris një nga institucionet e qeverisura nga kriminellet, nga dikush që mohon krimet kundët njërzimit dhe që mbështet mos ndëshkimin si politik institucionale, ka shkruar Haradinaj. Ministri anë në detyre punve të jashtme dhe diasporës, Melizara Dinaj Stubla, zhvilloj sot një takim lam të mirës me ambasadorin e deritanishëm të malit të zi, Fera Dinosha, i cili përfundon misionin e ti diplomatik në Kosovë. Tema kryesore e bisedës ishte vazhdimi i bashkunimit të ngusht midis dy vendeve, ku Ministria Ahara Dinaj Stubla theksoj se mbarvajtja e drejtimit Euroatlantik të Kosovës dhe malit të zi është vendimtare për sigurin dhe stabilitetin në Balkan. Sot bëhen 14 vjet nga protesta e djetë shkurtit, dy aktivistet e levizje zvedvendosi Arben Gjeladini dhe Mon Balaj, deri protestonin kunder negociatave të Kosovës me Serbin dhe Pako Satisarit, u vran me djetë shkurt nga policia rumune e unmikut. Kryetari levizje zvedvendosi Albin Kurti ka bërë homajë të vari Mon Balaj dhe Arben Gjeladinit në 14 vjetorin e protestes se përgjakshme të djetë shkurtit, ku vdicën dy aktivistë. Më këtë rrasë kurti thase Moni dhe Arbeni janë dëshmorë të vullnetit të popullit për liri. Ndjekim në vazhdim deklaratën e kreu të vetëvendosjes pas homajëve. Arbeni dhe Moni janë dëshmorë të vullnetit të popullit për liri, i cili është i pandalshëm pavarësisht pëngesave edhe vështirësive. Besnikria e Levizis vendosje ndaj asaj demonstrate dhe këtyre dëshmorve është thell në organizatën tonë në mendjen dhe zemrën e sëtëslit aktivistë. Ministria e punëve të brendshme e Kosovës ka thënë se reformat në administratën publike i kanë siel Kosovës mbi 9 milion euro nga Komisioni Evropian. Për mes një postimi në Facebook, Ministria e punëve të brendshme shkroj zbatimit e kontratës reforme sektoriale për reforme në administratës publike, ku thekson se viti i parë rëzbatimit e kontratës, viti 2018, ishte shumë pozitiv. Ministria thekson se viti 2019 ishte i vështirë për procesin e reforma për shkak të zhvillimeve politike. Vashdoj me informacionet e tjera, Instituti Komtari i Shëndetit Publik të Kosovës po vazhdon me testimet për COVID-19. Gjatë ditës se sot me testimi ka filuar me vones për shkak të regulimit të ngrohjes në ambientin hapsirës, ku po kryhen testimet, ndërsa dirin orën djetë janë testuarët 150 persona për COVID-19. Ndërkohë, sindikata e infermjereve ka reaguar për mos përmbushje në kërkesave të tyre nga qeveria në detyr. Si pas një postimi në rjetin social në Facebook të uetë se edhe pse kanë zhvilluar një takim para dy jave me krye ministri në detyr Abdullah Hoti, i njeti u kishte premtuar edhe një takim për këto det, si që në njoftimin e tyre. Sindikata e infermjereve ka bërë disa kërkesa për kushtet e tyre të punës të cilat ende nuk janë realizuar. Të nderuar shikues me informacionet nga bota po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, takohemi në orën 15:00 me informacionet e radhës.